Politikanë që shkojnë nëpër media që punojnë për Serbi, s'ka nevojë le të punojnë për atin tonë. Kush punon për Serbi? Musa janë Për Serbi, a? Sa më kon po kishe më ta përmend. Po, se pe di se kishe. Po, jo, jo, s'kam jo, jo, po mirë, ti përmeni, po ti përmeni 10 media. Gjanat mi shpiuna. Edhe shta njerëz si folin për të mirën e Serbisë, se punojnë për të mirën e Serbisë. Na duhet të him e kem njërin që na prin. E vërtet. Po- Përmeni mediat, kush punon për Serbinë, po? Po ti përmeni, thonë, kush punon? Po, po ti po të më ndalu të një mësë mujtë më shku të jetë mediave që më buar gati yti, unë. Kështu si, e di se, në po mobilie, ko. Po hajde, kush punon për Serbinë? Ti të në zerre. Ja, po se punon edhe ti sigur, sigur. Ja, ja. Ata ti që të ishin morrin thos me porë edhe. Më kanë tregu se ti më ke lënë mu, Edhe pa media më ke lënë edhe pa njerëz, se tu mu një une, faleminderit shumë që ma dhe mundësinë. Po të për shembull më veti mu për diçka që nuk e hanë pozari. E çka mendoni shkurtimisht Mus, se kem të fol më herët, i përdor bidimes, për Vjosën edhe për Albinin. Po, një, një përgjigje. Po. Shiko, Mos ta zgjat profesori na. Pa, patriot shqiptar, edhe patriot i Kosovës, unë është me qenë edhe të qenë musliman, edhe të qenë katolik. Nuk diskutohet, e thamë. Edhe të qenë ortodoks, Kjo nuk varet se cilat rite ti i ndjek për me konë patriot ose jo. Për me qenë patriot, me thonë sa i përkushtohesh vendit tanë, çfarë kontributi jep për vendin tanë, sa je në gjendje me sakrifiku për vendin tanë. E vërtet. Qajo të ban patriot ose jo. E atëherë, pse pe mashtron njerin, ti dhe ishte është bisedë, jetë e mashtru njerin. Jo, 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 Po, je tu fol, fjalë të mla, gjonja a me përkrah jo, jo, nëse, profi, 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 nëse ti don me përkrah këto, me se mashtroni njerin, me ne dhe ti dyti kërë... Po, s'mi donë Musa Smajli, ty edhe mu. Mirë, prit, prit, me s'ta mashtrojmë. Ti, une, ky, tonë, t'i bashkohem me t'i nxojmë kisha tona e unë këtu. Nuk i kanë ardhë Serbisë këto kisha, se Serbin e dim nga vjen. Këta janë shqiptar, 70% Serbia, 70 provi, 70% Serbia është ortodoks shqiptar janë. Po, mo, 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 80% në ju Drenica, ortodoks shqiptar. Sa është i Drenica, Mitrovicës është? Po, Drenica më e Mitrovicës është, për që si është kë? Vësi janë falsa janë. Jo, jo, unë jam... Valla e falsi e, edhe se gosh musliman ti, në gosh musliman ti, jara bil mu, a e zëtë ma thefë qafën. Sa baba jam, pes bok ti falë musliman zështë. Thash ma herët për Vjosa Osmanin dhe Albin Kurtin, çka mendoni jo që... Po, unë e mendoj, Vjosa Osmani është një tradhtare, është një këkush i hiq, unë jam ai Musa Smajli që të kallzoj pse. Se me, me shemuj e me, me këso spjegohet edhe libri shenjtë. Vjosa Osmani, që tash për mi 10 vet i ka shpall edhe i ka dekoru në Dallas, Texas, i ka dekoru me mirënjohje. Ata janë meritor. Po nëse duhet me dhonë dikuj dekorat, edhe mirënjohje duhet me dhonë Musa Smajlit, se heroi i kombit jam. Se kum lënë grunë e fëmin rrugë, kum shit bizneset, ata veç kanë dhonë lek. Po kjo është karrieriste, është sherri parave interesgji, femën ma pa lidhje, nga. Shë se ajo kur më marrë për të? Ja, ma, ma, ma. Unë Alberti, ma, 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 ma. Unë jem Musa Smajli. Ajo kur marrë për shtet mos mundë. Ti Musa Smajli, kur të vjen akuza... O, cila akuzë? Akuza për... Jo, bre burri dhe më s'ki gajle se një, ato janë një burri një krejt. Një gëshëm i pesë më dalë. Unë jam ai se kum zgjedhë Vjosa Osmanin. Kur e ngreshin zhaklit e ke e qitën si, si, si për qavre e qitën. Tash ti tradhtarja dhe mu po këshës jam. Unë të kum bo unë presidente. Unë të kum bo presidente, me familje, me krejt kum përkrah. E na tradhtoj. Pse, mos e tradhtu jo? Na tradhtoj neve. Jo na tradhtoj. Se lujën e shtrigave lujti. Mas po e Musa Smajlin e duhet me dekoru, me mirënjohje presidentja se jam nishi. Se e kom dhonë familjen, i kom lonë në rrugë, i kom qitë. Po, I kom lonë fëmin pa babë, i kom shit bizneset. E ajo s'ka bo kugjo, veç ka vjedhë, kugjo. Janë gjo pasuninë e saj, janë gjo burrën, janë gjo krejt. Tek e funit mo, nga mo, mo s'u ka mani mu për karakter njerëzve. Të një po thu pse ka shajt, po a di mërë i një bo të padurushëm, patolerushëm, i një bo, luft mi shpall juve. Mua? Po edhe ty, televizionet e krejt. Një po krejt padurushëm, edhe profin e. Po, e për Peshkopi, çka mendon? Që ma kë Peshkopi një është kejni kej bëni? Nëse ky e ndrron, nëse ti sot bësh ortodoks, unë jam i dyti. Mas ti. Jo, jo, nuk bo. E, vallahi ka po, bro. Nuk bo. Peshkop, çka mendoni për Musa Smajlin? Çdo respekt për për ortodoksin shqiptar. Kemi pasur një emision para disa kohësh po, po, bashkë. Po, edhe kemi dalë një foto edhe i kërkova leje për snajperin, nëse mund ta po. Ta mbaja për një foto. Dhe kur shikoj të nesërmen, ajo fotoja ime kishte marrë dhenë nëpër portalet serbe. E vërtet. Prifti nacionalist që kërkon të vrasi serbët. Ndërkohë që unë s'kisha përmend kurrë as vrasje as. E që ka ai patriarkë profili se e ka regjia edhe një video më duket se ja kam dërgu. E ka edhe një video patri... a është patriarkë profili më I Serbisë. Po. Srbija pridaje veliki značaj zaštiti svog kulturnog i verskog nasleđa na Kosovu. Postupci povezani sa Nikolom Đufkom izazvali su zabrinutost i treba da se rešavaju mirno i u skladu sa zakonom. Profesor? Ç'a thotë? A tha, kjo Nikola Gjufka?